Wait a second. Did you burn me? Back here. Back here, chain at the school. Ma cadare, ma cadare. Po. Spanne taxi, ci sei sempre ai locali a ci. Ma con lì era hat. Oni. Che E per mai eroni. Perché ste. Guarda se. Poi te ne ha da scusse che non c'è vera. Po dëshkoj, kada, la frizeurën, do të shkoj te frizerka një herë. Te frizerka do shkoj, po te frizerka taj, që, po, ku të rejë ataj? Taj dhe rejsh, të prejtë. Si dhe rejë unë mi? Taj dhe rejsh ataj një tre saat prejtë, rejën, që ma pa të hejnë unë. Po një herë tre saat, am lani, sabah, më qove një herë në peje, sabah. Pa, pa, buk më shizën gjumi, as buk shën praune. Dhe të bëj një dika qajta mish, ti vjez dhe djetë dhe ti qes për eshë. Dika qajta mish, pa më shëkona e frizirë ka qitër, të më qësit një kifrin një asoj, dhe isha pa buk, e në hapa ti, kisha ti baj, ta e disi të nxonin lërë. Unë e në hapa dhe ti marëm me vejt i rrë. A më pse me mu e bunik stau? Burqak, unë o këdo në darë, më shkuj, sol ju, sol halë ju, po, unë, taj qak i rruj caullët, taj qak i rruj prej trinë, pa, që salune? Dhe të lomë ataj, tre sa dhe prejës është ma pa më dhe hi, i s'parent, e di se do të shkojnë butik, kom disa gjoja, e di ti bjej. Uaj nëse, për 25 butike ke ke përse, kërkom s'ke gji. Për te e di isha shtau se inë në gradë, me mesahat në merë dritona, e në dhe prejës. Për disa merë që ka jemi, ka shamojnë, fjom një kapotën, hajtë. Qaka jo të dim, e dim, qaka tauja tjera erë si kanë kohën. Me i plakët. Shtej ndrejshë, shtej jo është e modernë. A ndajve që tha, për taj tha? A lanë telefoni, a në kurse e gen ndarë? Na, haj për të na, ndale, na u mi taj full taj, ndale kur thumë. Ojtë sake, ndale, ndale kur thumë, ndale, au për.